kanë mund gjestë këto transparentëse, duke që mund të ketë dhe probleme korruptive. Çdo lloj procesi, çdo lloj procesi vendimmarrje duhet kaloj patjetër në transparencë të plotë, në komunikim me qytetarët shqiptar. Jo më kur bëhet fjala akoma më shumë kur bëhet fjala për mjedisin. Nuk ka vend në botë që mund të cënojnë sa do pak mjedisin dhe të merren vendime nga një kastë caktuar njerëzish pa marrë mendimin e qytetarëve që jetojnë atë. Banorët e kësaj zone e shohin si shqetësim ngritjen e këtij impianti për pjekje. Ja bën më të vështirë jetën atyre, kështu që ata janë shumë shqetësuar për mbarëvajtjen e këtij procesi. Një vend si Shqipëria me rreth 3 milion banorë është ka pothuajse pa mundur të ngrejë kaq shumë gjeneratorë, sepse ka vende të tjera shumë më të zhvilluara, si Gjermania, Zvicra e tjera kanë një numër më të pakët. Telegram Medaliste me këtë jep një mesazh në mbështetje të shoqatave medaliste dhe gjithë qytetarëve shqiptarë. Thash që ne këtu jemi pak në mënyrë simbolike, por në kardhë dhe jemi shumë të erë, dhe jemi jo vitës e këtu e inqeneratorëve dhe jo futës e këtu e në qytetarëve.